Antarësia e Partisë Demokratike në Durrës ka propozuar dhe emrin Armando Dukës si kandidat të mundshëm të opozitës për zgjedhjet vendore në Bashkinë e Durrësit. Procesi i propozimit të kandidaturave nga radhët e Partisë Demokratike ka prodhuar një numër të konsiderueshëm emrash. Mësohet se numri ka arritur në mbi 80 të tillë dhe propozimet vijnë nga fusha të ndryshme të jetës, nga politika si edhe jashtë saj. Por ajo që bie më shumë në sy është se me sa duket, brenda Partisë Demokratike dhe opozitës, në përpjekje për të zgjedhur kandidatin përfaqësues, gara do të jetë shumë plançe. Nga njëra anë janë kandidatët e propozuar, por edhe që mund të propozohen nga forcat e tjera politike të opozitës. E nga ana tjetër janë kandidatët që ka propozuar vetë Partia Demokratike si forca kryesore e bllokut politik të djathtë të opozitar. Patjetër që në këtë mes do të ketë një lloj gare. Secili nga kandidatët është më përfaqësues dhe secili prej tyre ofron mundësitë më të mëdha përfitore. Por kësaj gare i është shtuar edhe një dimension tjetër, që nuk është vënë re më parë. Strukturat e Partisë Demokratike në morinë e emrave që kanë propozuar kanë përfshirë edhe atë të Armando Dukës, ndërkohë që vëllai i tij është propozuar si kandidat nga Partia Republikane. Zyrtarisht, Partia Demokratike nuk e ka kufizuar gamën e propozimeve vetëm brenda antarësisë së vet, e kjo ka krijuar hapësira që të propozohet edhe Armando Duka. Por propozimi i tij për këtë garë paraprake brenda bllokut të djathtë opozitar mund të bëhet shkak dhe arsye i hamendësimeve nga më të ndryshmet.